Zhurma e gomave u zhduk në rrugën me pluhur dhe Dona Helena qëndroi aty. Në këmbë, duke u dridhur, me bastunin në njërën dorë dhe kafazin nën krahun tjetër. Era e pasdites ia tërhiqte fustanin e konsumuar, sikur të përpiqej ta paralajmëronte, ata nuk do të ktheheshin më. Qetësohu, Tiko. Qetësohu. Murmuroi ai, duke u përpjekur ta ndalonte kafazin të dridhej. Papagalli, një plak me pupla të zbehta jeshile dhe sy tepër të vëmendshëm për një kafshë, cicëroi butësisht, pa pushim, sikur ta dinte se kishte ndodhur diçka e tmerrshme. Dona Helena u ul ngadalë mbi një shkëmb, trupi i saj po i dhembte nga mosha, sytë e saj të verbër shikonin në hapësirë. Era e shkurres, e tokës së nxehtë dhe e braktisjes ia mbushi gjoksin si një grusht. Ajo ndjeu, ishte vetëm. S'ka gjë, dashuria ime. Tha ai, duke kaluar ngadalë dorën mbi derën e kafazit. Për sa kohë që të kam ty, mund ta shoh botën ende. Tiko iu afrua hekurave dhe e vendosi sqepin e tij të ftohtë në dorën e saj. Ishte mënyra e tij për të thënë, jam këtu. Dielli po perëndonte, duke e pikturuar qiellin me ngjyra që ajo nuk i shihte më. Pemët, të larta si mure, dukeshin sikur qeshnin me dobësinë e tij. Ai eci me vështirësi, duke ndjekur vetëm zhurmën e hapave të tij dhe fëshfërimën e Tikos brenda kafazit. Çdo hap ishte një ndëshkim. Çdo gur, një kujtesë se askush nuk do të vinte për të. Ata ecën pa qëllim derisa ra nata. I ftohti ia shqyeu lëkurën e hollë Helenës. Ajo u ul përsëri, këtë herë e mbështetur në një bagazh të shtrembër, me zemrën që i rrihte dobët. Pastaj Tiko bëri diçka që nuk e kishte bërë kurrë më parë, hapi derën e kafazit me sqep dhe u largua. Ai u ngjit mbi shpatullën e saj, duke u fshehur atje si një dritë e vogël kokëfortë kundër errësirës. Djali im. Pëshpëriti ajo, duke e shtrydhur lehtë. Mami nuk do të të lejojë. Ajo po dridhej. Dhe Tiko, duke kuptuar atë që asnjë burrë nuk do ta kuptonte, qëndroi në vend, duke e vëzhguar si një roje. Era përvëlonte pluhurin. Koha dukej sikur ndaloi. Atje, në mes të rrugës së shkretë të Shqipërisë, një grua e moshuar e verbër dhe një papagall i vjetër i betoheshin njëri-tjetrit, çfarëdo që të ndodhte. Ata do të qëndronin bashkë. Edhe nëse bota i kishte lënë pas dore. Tiko! Pëshpëriti ai, me zë të hollë dhe të dridhur. Papagalli ishte tashmë aty, ulur pranë kokës së saj, duke çukitur me kujdes një fije floku të argjendtë që i binte mbi ballin e rrudhur. Kur dëgjoi zërin, hapi krahët dhe lëshoi një cicërimë të gjatë e të dhimbshme. Helena u përpoq të ngrihej, por gjunjët nuk i bindeshin më. Ai u përpoq të thërriste dikë, por rruga mbeti e heshtur. Vetëm era. Dhe Tiko. Ai eci përreth saj, duke e shtrirë kokën përpara, sikur të donte të pyeste, Çfarë të bëj? Çfarë duhet të bëj? Dona Helena buzëqeshi. Një buzëqeshje e thyer, plot dhimbje. Ti gjithmonë ke qenë djali im i fortë. Tha ai, me dorën që i dridhej ndërsa i ledhatonte puplat e shokut të tij. Por këtë luftë, dashuria ime. As ti nuk mund ta fitosh. Tiko kërciti me zë të lartë, sikur donte të thoshte mos fol kështu. Ai u ngjit mbi shpatullën e saj dhe ia përkëdheli lehtë faqen e ftohtë. Doja ta zgjoja. Doja ta largoja që andej. Doja të isha më shumë sesa një zog i vjetër dhe i dobët. Por kaq ishte. Një zog i vogël. Dhe ajo. Kaq e lodhur. E kaluan ditën kështu. Dona Helena midis gjumit dhe dhimbjes. Tiko duke ecur nëpër rrathë, duke u përpjekur t'i tërheqë bluzën me sqep, duke u përpjekur t'i shtyjë trupin me krah. Qielli u bë gri. Pastaj vjollcë. Pastaj e zezë. Tiko kishte uri, por nuk u largua nga zona. Asnjë hap. Nuk ka fluturime. Vetëm syri i zmadhuar duke e vëzhguar çdo frymëmarrje të saj. Një orë, në mes të natës, Helena tha diçka që era pothuajse e mori me vete, nëse i mbyll sytë përgjithmonë. Premton se nuk do të më lësh? Tiko u acarua. I ra në gjoks, pikërisht mbi zemrën, e cila po rrihte dobët. Më premto. Përsëriti ajo, pothuajse pa zë. Papagalli ia çukiti jakën e bluzës me dashuri. Pastaj ajo lëshoi një tingull të ulët, si një po që vetëm ajo mund ta kuptonte. Dhe aty qëndruan. Një grua e moshuar dhe shoqja e saj me krahë të lodhur. I humbur në mes të asgjësë. Duke pritur. Askush nuk e di se çfarë. Era fishkëllente përmes pemëve. Toka po ngrinte poshtë tyre. Dhe koha, mizore dhe e ngadaltë, vetëm sa e shtrëngoi lidhjen e padukshme midis atyre dy zemrave që nuk pranonin të lëshonin pe. Tiko nuk fjeti. Ai qëndroi mbi gjoksin e saj, duke u dridhur nga të ftohtit dhe frika, duke parë fytyrën e saj të rrudhur që dukej se po zhdukej ngadalë. Kur rrezja e parë e dobët e dritës së diellit u shfaq në qiell, Tiko e kuptoi. Nëse do të qëndroja aty, ajo do të zhdukej. Me një kërcim të ngathët, papagalli kërceu nga gjoksi i saj. Ai shikoi përreth, i dëshpëruar. Rruga, pylli, era, asgjë nuk u përgjigj. Kështu që ai bëri të vetmen gjë që dinte, hapi krahët dhe fluturoi. Pendët e ndyra dhe të lagura çanin ajrin e rëndë. Ai fluturoi ulët, duke u penguar në rrymat e ftohta të erës, duke cicëruar me zë të lartë, duke thirrur për ndihmë. Kraa. Kraa. Britma e tij jehoi nëpër pemë. Asnjë burrë. Pa derë. Asnjë shpirt. Me çdo rrahje krahu, Tiko dukej më i vogël para botës. Në dysheme, Dona Helena priste. Sytë mbyllur, goja gjysmë e hapur, si dikush që është lodhur duke kërkuar ndihmë. Tiko po rrotullohej në rrathë nëpër qiell. Ai do të kthehej, do të ulej pranë saj, do të cicëronte në veshin e saj dhe pastaj do të provonte përsëri. Herën e tretë, diçka ndryshoi. Një shtëpi e vogël e vjetër që fle në kthesën e rrugës. Një dritare e hapur. Një qen që leh. Tiko u hodh drejt zhurmës. U ul në mur, cicëroi me dëshpërim dhe i tundi krahët fort. Një plak me një kapelë të arnuar u shfaq në derë, duke ia ngulur sytë krijesës së zhurmshme. Çfarë ke, zog i vogël? murmuroi ai, duke kruar veten. Tiko nuk priti për një ftesë. Ra mbi kokën e burrit, ia përkëdheli kapelen dhe ia shkuli flokët që po holloheshin. Pastaj ai fluturoi drejt rrugës. Pastaj ai do të kthehej. Pastaj ai fluturoi përsëri. Duke telefonuar. Duke pyetur. Lypje. Plaku, duke u ankuar, ndoqi papagallin poshtë shtegut me dhe. Rruga dukej më e gjatë nga ç'duhej të kishte qenë. Me çdo hap, Tiko shikonte prapa, duke tundur krahët nervozisht. Kur mbërritën, Dona Helena po shtrihej në të njëjtën mënyrë. Thjesht më i zbehtë. Vetëm më larg. Sytë e burrit u zgjeruan. O Zot! Pëshpëriti ai, duke hequr kapelen. Ai u gjunjëzua pranë saj, i ndjeu pulsin e dobët dhe i vendosi dorën në gjoksin e saj pothuajse të palëvizshëm. Tiko u ul pranë tij, duke e parë me njërin sy, sikur donte të dinte nëse kishte ende kohë. Prit pak, zonjë. Tha plaku, duke nxjerrë nga xhepi celularin që i dridhej. Ai thirri një ambulancë. Ai i thirri fqinjët. Ai bëri thirrje për shpresën e vogël që ende ekzistonte. Ndërkohë, Tiko nuk e lëshonte të ikte. Ai e kaloi ngadalë sqepin mbi fytyrën e tij të rrudhur. Ai rregulloi fijet e flokëve të shpërndara. Ai e mbuloi zemrën e saj me krahun e tij të vogël, i cili ende rrihte, por kaq dobët, kaq dobët. Tingulli i sirenës çau heshtjen. Burra me të bardha kërcyen nga ambulanca. Ata nxorën barela. Batanije. Dritat e kuqe që ndizen. Tiko cicëroi i frikësuar, por nuk u largua. Kur ata u përpoqën ta shtynin tutje, ai ua puthi me njërin krah. Kur ata u përpoqën ta tërhiqnin, ai hapi krahët në shenjë sfide. Lëre! Tha plaku. Ai është i saj. Dhe ata u larguan. Ata e lanë papagallin e vogël të shoqëronte pronarin e vjetër në spital. Ata e lanë dashurinë e tij të fluturonte larg në ambulancë. Ata lejuan, për një çast, që një dashuri e papritur të ishte më e fortë se vdekja që tashmë po afrohej. Në stolin e ftohtë të ambulancës, Dona Helena shtrirë. Tiko u fshi në gjoksin e saj. Dhe rruga që ecte mbrapsht si një ëndërr që nuk mund ta mbajmë fort. Dona Helena ishte vendosur në një shtrat të vogël, e rrethuar nga makina që ndriçonin me drita blu. Tiko nuk donte të lëshonte pe. Ulur mbi shpatullën e një infermiereje, duke parë gjithçka me sy të fundosur e të pikëlluar. Ata u përpoqën ta largonin. Ata u përpoqën ta mbyllnin atë në një arkë transporti. Ata u përpoqën ta injoronin trupin e vogël të gjelbër që me kokëfortësi gjente gjithmonë një mënyrë për t'u kthyer. Derisa mjeku me sy të lodhur psherëtiu dhe tha, Ai largohet. Ndoshta është shoqëria e saj e fundit. Kështu që ata u larguan. Ata e lanë Tikon të shtrirë në buzë të shtratit, duke parë gruan që ishte bota e tij të shkatërrohej ngadalë. Ditët kalonin si gjethe të thata të rrëmbyera nga era. Dona Helena po merrte frymë me vështirësi. Ndonjëherë e lëvizte dorën e rrudhur sikur të kërkonte diçka. Ndonjëherë buzëqeshte pa i hapur sytë, sikur të dëgjonte zëra që askush tjetër nuk mund t'i dëgjonte. Tiko i këndoi asaj. I shkurtër. Shënime të shkurtra e të trishtueshme, të thyera si xham i thyer. Natën, spitali dukej si një varrezë e ndriçuar. Drita e ftohtë përshkonte dhomën e saj. Tubat shkëlqenin. Monitori i zemrës bënte një tingull, bip. Bip, që bëhej gjithnjë e më i përhapur. Tiko u mbështoll në gjoksin e saj. Krahët hapen. Koka e futur nën mjekër. Duke u përpjekur ta mbulonte nga të ftohtit që vinte nga diku që ai nuk e kuptonte, por e ndjente. Një infermiere e moshuar, me duar që i dridheshin, hyri brenda me një batanije. Nuk do të bëjë asnjë dobi, i tha ajo butësisht një gruaje tjetër te dera. Ajo tashmë ka ikur. Vetëm trupi ende lufton. Tiko dëgjoi. Dhe ai bërtiti, me zë të ngjirur, sikur ta mohonte atë fjali me gjithë shpirtin që mbante në gjoksin e tij të vogël. Kur lindi dielli të nesërmen në mëngjes, ishte ndryshe. Spitali ishte i rëndë. Korridoret, tepër të heshtura. Dritaret, gri. Tiko e kuptoi para të gjithëve. Për herë të parë, ai nuk këndoi. Për herë të parë, ai nuk cicëroi. Ai qëndroi aty, i palëvizshëm, me sytë e tij të mëdhenj që ia ngulnin sytë fytyrës së Dona Helenës. Duart e saj, të cilat më parë i kishin ledhatuar pendët, tani mbështeteshin hapur mbi çarçaf. Asnjë forcë. Pa nxehtësi. Tiko i puthi ngadalë gishtat. Një, dy, tre herë. Duke u përpjekur ta zgjojë. Duke telefonuar me prekje që thoshin rri, mos më lër, më merr me vete. Por gishtat nuk u përgjigjën. Dhe Tiko nxori një tingull që askush në atë spital nuk e harroi. Një cep i shqyer. Një britmë e vogël që të copëton zemrën. Një këngë pa melodi, e bërë vetëm nga dhimbje. Doktori hyri, uli kokën dhe e fiku monitorin. Një bip i vazhdueshëm mbushi dhomën. Tingulli i një zemre që më në fund është lodhur duke luftuar. Zgjimi ishte planifikuar për atë pasdite. Askush nuk dinte saktësisht se si të vepronte me papagallin. Lëre të shkojë, tha mjeku me sy të lodhur përsëri. Ai është nga familja e saj. Ndoshta është i vetmi. Dhe ishte. Tiko shoqëroi trupin e Dona Helenës në karrocën e vdekjes. Ulur te dritarja, duke parë qytetin të kalonte në turbullira gri. Në sallën e vogël të funeralit, arkivoli i bardhë ishte i mbuluar me gjethe të kuqe. Njerëz të thjeshtë, me duar të ashpra, u mblodhën përreth. Tiko qëndronte sipër kapakut të bardhë, duke cicëruar lehtë. Duke parë poshtë, sikur të fliste fshehurazi. Kur prifti filloi të lutej, njerëzit ngritën duart lart. Zërat dridheshin. Dhe Tiko foli gjithashtu. Por jo si një papagall i zakonshëm. Ai përsëriti, me zërin e saktë të Dona Helenës, të dobët, të ëmbël, të çarë, një frazë që ajo e thoshte çdo natë, Engjëlli im i gjelbër, mos më lër kurrë vetëm. Dhe pastaj gjithçka heshtte. Duart e ngritura ndaluan në ajër. Lotët vinin të pakontrolluara. Edhe prifti uli shikimin, duke gëlltitur me vështirësi. Tiko vazhdoi, me sytë mbyllur, sikur po i fliste shpirtit të saj për herë të fundit. Dhe në atë moment, të gjithë e kuptuan. Ai nuk po përsëriste. Ai po thoshte lamtumirë. Salla e funeralit dukej si një ishull i harruar në mes të trishtimit. Arkivoli i Dona Helenës ndodhej në qendër të dhomës, i mbuluar me lule të kuqe aq të ndritshme sa dukej sikur talleshin me vdekjen. Përreth, karrige bosh, qirinj që luftonin kundër erës që fishkëllente nëpër të çara. Era ishte një përzierje e hidhur klori, qirinjsh të shkrirë dhe lotësh. Tiko nuk do të zbriste. I ulur mbi kapakun e bardhë të arkivolit, papagalli i vogël dridhej. Jo nga të ftohtit, por nga diçka më e madhe, diçka që asnjë kafshë nuk duhet ta dijë, dhimbja e humbjes së dikujt që e do më shumë se jetën tënde. Njerëzit shikonin nga larg, në heshtje. Askush nuk guxoi të afrohej. Askush nuk guxoi ta ndërpriste atë zgjim të çuditshëm, ku më besnikët e të vajtuesve kishin pupla të ndyra dhe sy të shkatërruar. Prifti pastroi fytin, duke u përpjekur të gjente fjalë që kishin kuptim në atë moment të thyer. Por para se të mund të fliste, Tiko hapi krahët. Jo për të fluturuar. Por si dikush që përqafon copën e fundit të dashurisë që ka mbetur në botë. Ai i puthi ngadalë petalet sipër arkivolit, sikur po i rregullonte një batanije. Pastaj ai ngriti shikimin, nga tavani gri, nga qielli i fshehur përtej mureve, dhe lëshoi një notë të gjatë, të ashpër dhe të dëshpëruar. Një këngë pa melodi. Një britmë e heshtur që i bëri të dridhen të gjithë në dhomë. Pastaj foli ai. Me një zë të ngjirur e të thyer, aq të ngjashëm me atë të Dona Helenës, sa dukej sikur shpirti i saj ishte aty, duke u kapur fort pas fjalëve të fundit, Engjëlli im i gjelbër, mos më lër kurrë vetëm. Fjalët shponin ajrin si te. Koha ka ndaluar. Njerëzit, të habitur, u gjunjëzuan. Disa burra, burra që jeta i kishte ngurtësuar, qanë si djem të humbur. Gratë i mbuluan fytyrat. Prifti uli kokën, i pafuqishëm. Dhe atje, në qendër të dhimbjes, Tiko vazhdoi. Ai e përsëriti frazën. Një, dy, tre herë. Gjithnjë e më poshtë. Gjithnjë e më i dobët. Derisa zëri u shua në një pëshpëritje që dukej sikur vinte nga vetë toka. Momenti kur u përpoqën ta mbyllnin arkivolin ishte edhe më i keq. Ndërsa burrat afroheshin, Tiko u shqetësua. Ai i tundi krahët fort. Ai e preku kapakun me një puthje të lehtë. Ra në duart e ftohta të Dona Helenës, të zbukuruara tani me një rruzare të konsumuar. Ai ia preku lëkurën e zbehtë me sqep, duke këmbëngulur, duke iu lutur në heshtje të zgjohej. Por ajo nuk u zgjua. Bota është kaq mizore ndonjëherë. Ata e lanë të kishte kohën e tij. Ata e lanë të thoshte lamtumirë. Tiko eci drejt qendrës së kapakut të arkivolit. Dhe aty, ngadalë dhe solemnisht, ai i palosi krahët. Ai uli kokën. Dhe ai qëndroi i palëvizur. Sikur trupi i saj i vogël me pupla donte të ishte roja e saj e fundit në këtë tokë. Arkivoli u mbyll ngadalë, sikur të vuloste një plagë që nuk do të shërohet kurrë. I mbartur nën shiun e lehtë që po fillonte të binte. Procesioni vazhdoi nëpër rrugët e lagura. Tiko u mor me vete, i vendosur në prehrin e gruas që po qante më shumë, sikur ta kuptonte se, që nga ajo kohë, ai do të ishte edhe i saji. Në varreza, pikat e shiut rridhnin si lot nëpër fytyrat e ngurtësuara. Ata e ulën Dona Helenën në tokë. Me kujdes. Me dashuri. Dhe në momentin që lopata e parë me dhe ra mbi arkivol, Tiko lëshoi një zë të fundit. Një britmë e vogël, e shqyer, që dukej sikur vinte nga thellësia e shpirtit. Pastaj e vendosi sqepin në dyshemenë e ftohtë. Dhe aty qëndroi. Pronë. Ditë më vonë, ishte ende e mundur të shihje grumbullin e vogël me pendë të mbledhura mbi varr. Duke kursyer. Duke pritur. Duke përmbushur premtimin që kishte bërë, mos më lër kurrë vetëm. Dhe thonë se, në netët shumë të qeta, era ende e mban atë frazë, duke fryrë përmes pemëve, duke kërcyer mbi gurët e varreve, sikur dashuria e tyre të mos e kishte pranuar kurrë vdekjen.